Kompania private ushtarake Prigozhin Wagner Group o pezullon përpjekjet e saj të rekrutimit për një muaj pasi ajo zhvendos operacionin në Bielorusi. Për shkak të mos pjesëmarrjes së përkohshme të Wagner në një operacion special ushtarak dhe zhvendosje në Republikën e Bielorusisë, ne po pezullojmë përkohësisht punën e qendrave rajonale të rekrutimit. Për një periudhë një mujore, shkruhet në kanalin Telegram që drejtohet nga një punojës i Wagner. Kujtojmë se ishte presidenti Bielorus Aleksandr Lukashenko ai që thuhet se ndërmjetësoi një marrëveshje që Prigozhin dhe forcat e tij të largoheshin nga Rusia pas rebelimit jetëfaqëshkurtër të Wagnerit kundër Kremlinit javën e kaluar. Deri në atë pikë, Wagner kishte luajtur rol kyç në luftën e Rusisë në Ukrainë, veçanërisht në qytetin lindor të Bakhmutit. Por me kryengritjen e ndërprerjen e dukshme nga Prigozhin të një aleancë të gjatë me presidentin rus Vladimir Putin, qarkullojnë pyetjet për të ardhmen për shefin mercenar dhe zyrtar të tjerë rus me lidhjen dhe grupin e tij. Të premten Lukashenko ftoi mercenarët e Wagner për të trajnuar ushtrinë e tij gjatë një fjalimi kushtuar ditës së pavarësisë së Bielorusisë.